Hape mër qisha motrën. He kar, se disha për bukë. Ali, ma Mirëmbrëma, përshëndetje, si jeni? Mirë, si kalove. Shyqyr se hapa plak të robt e motat sharrova për bukë. Po, më thuj. A m'gjon. E, e, o vlla. Alo. A më dëgjon. Alo. Po, të të një jam rob. Alo. A më një mërë. Era put. A e të më një, o plak. Po, më thuj, më thuj. O vlla, që vjen një me pizzat? Era këtu te gjykata. Ke gjykata, a? E, rob, desha një dy pizza në në moda ke ky hoteli këtu, si quhet ky hoteli, Ga, Gazhela, se si e ka, që ky, po që ky hotel kare ka emrin? Nuk e di emrin e hotelit, rob, desha dy pizza. Po ku ti di ose po s'më the ku je? Po rob se di në mos jam fut në dhomë, jam mbyll në dhomë, nuk e di emrin e hotelit. Hapën e darë. Vlla, nuk është e shpjegueshme kjo aty. A vllai, Nuk është e shpjegueshme them për mua, se ta kuptoj ku je. po se di si thotë i ven, është i karburant në në motër. Edhe është i hoteli rob, në në motër, se di si e ka emrin. Ku je nga Vollga je ti? A? Nga Vollga? Jo mor vlla, jam ke nga spitalla. Era Ha, ja. Ja kam marrë të shtëpisë ato anku kjo vajza ndek familjes aty hangër bukë ja kam fut në portë ja kam marrë mend. Narkos. Si të bëj më të keqen? Rob të shtëpisë nuk e di në më po të dek për picë jam. Marova. Shive, shive venin edhe më thuj. Po nuk e di vdek familja më për që jemi ka, për kokë familjes, për kokë se gocës tu se e du fort. Rob shpije. Se di që të them rob shpije. Në në modë marova o shoku, rob të shpi s'kam energji mo hiq. Hajde se të shkruaj në Instagram. A di kush jam unë o vlla, a m'njef mu? Nuk të njoh më të keqen, po unë po them. A m'njef apo s'mjef? Jo, nuk të njoh jo. Po në në modë je të fol me njëri më të famshëm në gjithë republikat e botës. Po mirë më të keqen tani unë se di. Kthjello, kthjello ja, ku e ke ngju këtë zonë me nej vend? Ma sill, ma, ma sill lokacionin. Po se dim vdekt, familja nuk di me qu lokacion nënë me motër gjallë në botë. Me ma dhonë tanë botën. Është spital me me hotel po nuk e di venin. Rob të mu. Na, na fol më këtë. Me e pat gocën. Alo. A vlla, që bone? Si kalove? Mirë, si kalove? E, o vlla, jam i vend që tu më në motër në spital, është një hotel me karburant. Nuk e di o shpije qa veni jam fiks. Se që jemi ka. Po fire, ti je? Po vlla. Po Xhemol. Po unë jam vetë, dora vetë. Ti dora vetë, je ke Kajana ti? Ha? Ke Kajana, çfarë zonë ajo, Kajana? Vdek familja nuk e di si e ka emrin. Ke avni ku ka pra ku? Tu mërë për në spital, ku kalon rajonin, spitalin, është një karburant. A, a ke WhatsApp tu Xhemol, i ky numër? Ja, është i, është i dashur të merr shtëpi, nuk du ma shpërnda numrin. Ka WhatsApp kjo, po se di që që numri ka të WhatsApp, a ke WhatsApp të ky numri? Ha me se nuk e luajmë, se e ndrojmë, pi blejmë tjetër e çap bythën. Po ai po s'ka gjë më të vramë. Po jo, e kam gotë serioze. He, po me bjelja dy pizza bëj si doje krari, ty vetëm si bë me mish derri. Do me ullinj. E kjo do me ullinj kjo? Unë është që hoteli e ti spital o Xhemol. Po pra është një hotel këtu me rob shtëpi, nuk e di si e kanë vdek familja burr. Është hotel edhe karburant. Po pra ke Kajana, di në dritare i është. Ç'a thonë që kjo Prenoka, Prenoka thonë, Prenoca, ç'a thonë këto? Ke Prenoca. Ë. Se janë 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 11000 veta me rob shtëpi. Ça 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 pizzerie ke ti bëjmë reklam? Ke il maestro jam unë vëllai. Ku? Ke il maestro, muzumi. Ke, ke il maestro, ke muzumi çuna, bleni si keni me rob shtëpi, shkoni në emër tim i keni falas. E, Po. që desha me thonë, nuk ke muzumi në Durrës, se mos shkoni në muzum në Tiranë. Ha, me pizza më zonë. Të shi do me bo porositje zemra dhe po të të bo video në TikTok. s'po të Me rob shtëpi, jam të bë porosi me rob shtëpi, bjej dy pizza këtu dhe një Coca-Cola i bidon ujë për këtë shoqen. Amxhon, Po, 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 po. mi bë bëj bëj një me kërpulla, e me çfarë tjetër? Ullinj. Ulli, edhe me prosciutto. A ngjove porosi. Kurse ti me bëj si do e kaj vetëm me mish derri mos e bë. Një të do me mish derri. Jo, me mish derri jo se as jam musliman. Ku po me mish derri Jo, pizza? okej, në rregull. Trujt zoti, shumë faleminderit. Edhe më thuj tu mu blali i ke lekët direkt cash. Okej, në rregull. Trujt zoti madh, respekt, ta prit zoti marr. Shumë faleminderit për respektin. Hajde, ciao, ciao. Trujt zoti. E, do fusim tani, a di ka do fusim?